Ezekieli, kapitulli 21. Fjala e Zotit mu drejtua, duke thënë: Bir njeriu, kthe fytyrën nga jugu, fol hapur kundër jugut dhe profetizo kundër pyllit të fushës, Negevit, dhe i thuaj pyllit të Negevit: Dëgjoj fjalën e Zotit. Kështu thot Zoti, Zoti: Unë po ndes te ti një zjarr që do të glabroj çdo dru të blertë dhe çdo dru të thatë. Flaka e zjarrt nuk do të shuhet dhe çdo fytyrë nga veriu në jug do të digjet. Çdo mish do ta shohë që unë, Zoti, e kam ndezur, nuk do të shuhet. Atëherë thash: Ah, Zot, Zot, ata thon për mua, a nuk flet ky me shëmbëltyra? Fjala e Zotit mu drejtua akoma, duke thënë: Bir njeriu, kthe fytyrën nga Jeruzalemi, fol hapur kundër vendeve të shenjta dhe profetizo kundër vendit të Izraelit. Dhe i thuaj vendit të Izraelit: Kështu thot Zoti: Ja, unë jam kundër teje. Do të nxjerr shpatën time nga milli i saj dhe do të këpus nga ti të drejtët dhe të këqinjt. Duke qenë se dua të këpus nga ti të drejtët dhe të këqinjt, shpata ime do të dal nga milli i saj kundër çdo mishi nga jugu në veri. Kështu çdo mish do të pranoj që unë, Zoti, kam nxjerr shpatën nga milli i saj dhe nuk do të hyj më në të. Prandaj ti, bir njeriu, vajto me një të thyer dhe vajto me dhembje para syve të tyre. Do të ndodhë që kur të pyesin, pse vajton, do të përgjigjesh: Për lajmin që po vjen, çdo zemër do të tretet, të gjitha duar do të dobësohen, të gjithë shpirtat do të ligështohen, dhe të gjithë gjunjët do të shkrihen si ujë. Ja, gjëja po vjen dhe do të kryhet, thot Zoti, Zoti. Fjala e Zotit mu drejtua përsëri, duke thënë: Bir njeriu, profetizo dhe thuaj: Kështu thot Zoti, thuaj: Një shpatë është mprehur e madje është ndritur. Është mprehur për të bërë një masakër të madhe dhe është mprehur që të vetë të tij. A mund të gëzohemi vallë? Ju përçmoni skeptrin e birit tim sikur të ishte një dru çfarë do. Zoti e ka dhënë të lustrojnë për ta rrokur në dorë. Shpata është mprehur dhe lustruar për ta dhënë në dorë të atij që vret. Lidh dhe bërtit, bir njeriu, sepse do të përdoret kundër popullit tim, kundër tërë princave të Izraelit. Ata do të dorëzohen në pushtetin e shpatës bashkë me popullin tim. Prandaj rrije kofshën tënde, sepse kjo është një provë. Çfarë do të ndodhte sikur të mos ishte mas skeptri për buzës? Thot Zoti, Zoti. Prandaj ti, bir njeriu, profetizo dhe rri duart. Lëri që shpata të dyfishoj dhe të trefishoj goditjet e saj. Është shpata e masakrës së madhe, që i rrethon nga çdo anë. Kam kthyer majën e shpatës kundër të gjitha portave të tyre, me qëllim që zemra e tyre të tretet dhe shumë të bien. Ah, është bërë për të shkëlqyer, është mprehur për masakrën. Shpatë, je pa mëshirshme, theu më të djathtë, theu në të majt, kudo ku drejtohet tehu yt. Edhe unë do të rra duart dhe do të shfryt tërbimin tim. Unë, Zoti, kam folur. Fjala e Zotit mu drejtua përsëri, duke thënë: Ti, bir njeriu, shëno 2 rrugë nëpër të cilat të kaloj shpata e mbretit të Babilonisë. Do të nisen që të dyja nga i njëjti vend. Vër një tregues rrugor, vëre në krye të rrugës që të çon në qytet. Shëno një rrugë nëpër të cilën shpata të shkojnë në Rabah, qyteti i bijve të Amonit, dhe një tjetër për në Jud, kundër Jeruzalemit, qyteti fortifikuar. Në fakt mbreti i Babilonisë qëndron në kryqëzimin e rrugës, në krye të 2 rrugëve, për të bërë shortari. Ai tund shigjetat, këshillon idhuj shtëpiak, shirton mëlçin. Në të djathtë të tij përgjigjja e shortarisë tregon Jeruzalemin për të vendosur desht, për të hapur gojën dhe për të urdhëruar masakrën, për të ngritur zërin me klithma lufte, për të vendosur desht kundër portave, për të ngritur ledhe dhe për të ndërtuar kulla. Por për ta kjo do të jetë si një shortari e rreme në sytë atyre që u janë betuar. Por ai do të kujtohet për paudhësitë e tyre, në qëllim që t'i kapin. Prandaj kështu thot Zoti, Zoti, duke qenë se keni bërë të kujtohet paudhësia juaj, duke qenë se shkeljet tuaja dolën sheshi dhe mëkatet tuaja u zbuluan në të gjitha veprimet tuaja, duke qenë se ju kanë kujtuar, do të kapeni nga dora e armikut. Dhe ti, o princi korruptuar dhe i keq i Izraelit, dita e të cilit erdhi në kohën e dëshkimit përfundimtar, kështu thot Zoti, Zoti, hiqe çallmën, hiqe kurorën. Gjërat nuk do të jenë po ato. Ajo që është poshtë do të ngrihet dhe ajo që është lart do të ulet. Shkretim, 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 unë do ta kryej. Dhe ajo nuk do të restaurohet më, derisa të vijë ai të cilit i përket gjykimi dhe të cilit do t'ja jap. Dhe ti, bir njeriu, profetizo dhe thuaj: Kështu thot Zoti, Zoti, lidhur me bijtë e Amonit dhe lidhur me turpin e tyre dhe u thuaj: Shpata, shpata zhveshur, është lustruar për masakrën,
që do vllabëroj, që do vetë ti. Ndërsa kanë për ty vegime të rreme dhe të bëjnë të shortari të rreme, që do të vënë mbi qafën e të keqinjve të vrarë, dita të cilëve ka arritur kohën e ndëshkimit përfundimtar. Vëre përsëri në millin e saj. Unë do të gjykoj, po në atë vend ku të krijuan, në vendin e prejardhjes sate. Do të derdh mbi ty ndinjatën time, do të fryj kundër teje në zjarrin e zemërimit tim dhe do të dorëzoj në duart e njerëzve brutal, që shkaktojnë shkatërrime. Do të bësh shpreh e zjarrit, gjaku ju do të derdhë në mes të vendit. Nuk do të kujtojnë më, sepse unë Zoti fola.